As që më koni vram, as që më koni plagum, po jam konë në burgjet ma të vështira të Serbisë, ku s'kum pas drejt kontakti për as edhe një sent, sikur që ju dhe s'keni pas, ose s'keni ditë. Non, m'dulën ondrrat, amo m'dulën për gëzim. Djali jem, a pe sheh Zoti ta pruni babën moshën tane ma të mirë. Non, shkova unë në xhami. U mashallah. Hajt se dhonë do të vi. Ane, a jeti mirë me shnet? Mirë, mirë. Momentet kur s'jam konë mirë ato jam kalu para shumë vjetëve. Po shti mirë jam shyqyr. Ju qysh jeni a? Qysh jeni konë? Qysh kena me konë? Qysh to me mërzia? Kur s'e kum ditë për ty a je gjallë a dek? Çka me bo? E kemi kalu do sprova të rona bashkë. Si unë në vetmi, po edhe ti këtu. Ndoshta edhe e ke pas edhe ma rëndë sot. Po lemo, beso s'po du mi këti. Po djalin befasoj. Po du me shku edhe unë në xhami.